Kreu i grupit parlamentar të Partisë Demokratike Gazmend Bardhi është drejtuar sot me një shkresë kryetares kuvendit Elisa Spiropali, ku i kërkon të mbledh këshillin përregullore në lidhje me mandatin e deputetit të Partisë Socialiste Vullnet Sinaj. Në shkresën drejtuar krye parlamentares, Bardhi thotë se 1/10 e deputetëve kanë kërkuar ndjekjen e procedurës parlamentare për konstatimin e papajtueshmërisë dhe mbarimit mandatit të deputetit Vullnet Sinaj si dhe dërgimin e mocionit në gjykatën kushtetuese. Bardhi thotë se është penguar vijimi i procedurës parlamentare dhe dërgimi i çështjes në gjykatën kushtetuese, pasi më datë 18 shtator të këtij viti, kryeparlamentarja nuk ka thirrur më mbledhje të këshillit përrregulloren. Ky pengim i kryetares së kuvendit është një shkelje flagrante e kushtetutës dhe rregullores së kuvendit dhe gjithashtu një cënim flagrant i së drejtës kushtetuese të 1/10 së deputetëve të kuvendit. Në këto kushte, në përputhje me nenet 70.4 të kushtetutës dhe neni 13.119 fraksion 1 të rregullores kuvendit të Shqipërisë, kërkojmë të thrisni mbledhjen e këshillit përrregulloren, mandatet dhe imunitetet për vijimin e shqyrtimit të mocionit paraqitur nga subjekti kushtetues, jo më pak se 1/10 e deputetëve të kuvendit, si dhe përfshirjen në rendin e ditës së një prej seancave më të para të kuvendit dhe dërgimin e çështjes në gjykatën kushtetuese për konstatimin e papajtueshmërisë edhe mbarimit mandatit të deputetit Vullnet Sinaj, thuhet në letër. Partia Demokratike ka bërë një kërkesë për heqjen e mandatit për deputetin Sinaj. PD pretendon se socialisti Vullnet Sinaj ka përfituar tender publik për kompanitë e tij private, edhe pse kushtetuta e ndalon deputetin të përfitojë nga aparat publike. Për këtë arsye, opozita kërkon që parlamenti të votojë pro dërgimit në gjykatën kushtetuese të deputetit Vullnet Sinaj, edhe gjykata të vendosë nëse ai e ka shkelur apo jo kushtetutën.